Kam antarin e partisë lëvizjeve dëndosje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, zotëriat Nandër Rustemi. Mirë se vini, zotëri Rustemi. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Pra, jeni antari KQZ-s, bajegi që një ko të gjatë me që nuk janë ndruar ende antarët e Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Sot keni pasur edhe një konferencë për media të thirrur pra nga lëvizjeve dëndosje, partinë që ju bëni pjesë, rreth problematikave që i quani ju në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Çka konkretisht janë kërkesat e vetëndosjes? Po, faleminderit për ftesën radhë parë. Po, që është e vërteta, lëvizja vetëndosje disa herë deri më tani ka adresuar problematikën që ka të bëjë me konstituimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sepse po bëhet pothuajse një vit, respektivisht me 8 korrik bëhet një vit nga kur certifikohet rezultati i zgjedhjeve parlamentare dhe në bazë të ligjit brenda 60 ditëve pas certifikimit të rezultatit do duhet që përbërja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të ndryshonte duke reflektuar rezultatin e zgjedhjeve të fundit. Kjo nuk ka ndodhur gjatë këtij viti. Në fillim ishte arsyetuar me shpalljen e zgjedhjeve lokale duke ruajtur përbërjen e vjetër të KQZ-s, por zgjedhjet lokale kishin përfunduar në fund të vitit kaluar dhe që nga atëherë përbërja KQZ-s nuk ishte ripërtrir, po themi, për ta reflektuar fuqin politike dhe përfaqësimin politik real të subjekte politike. Kjo është natyrisht një papërgjegjësi e theksuar e presidentin në këtë rast, nga se presidenti e ka rolin, si të themi, për të konfirmuar nominimet e subjekteve politike për antarët KQZ-s. Por, përveç që kemi adresu më par jo funksionalitetin e KQZ-s dhe domosdoshmërim për të emruar antarë të rinë, ditëve të fundit, respektivisht me 14 të këti muji, zyra e presidentit ka telefonuar në mënyrë jo zyrtare, si të themi, pa shkresa të komunikimit me subjektet politike dhe grupet parlamentare, ka telefonuar disa prej të nominuarve për të marrë detyre në antarët KQZ-s, por nuk ka ftuar të gjithë antarët të nominuar nga subjektet politike, ashtu siç e përcakton Kushtetuta e Republikës Kosovës, ligji për zgjedhjet, por edhe siç e determinon, si të themi, rezultati i zgjedhjeve parlamentare. Dhe ju thënë që ftesat për të bërë antarë, për të dërguar partit politike e emrat për antarë të KQZ-s, janë bërë përmes telefonatave, nga keni këto informat? Jo, në radhë të parë duhet ta adresoj që presidenca, si të themi, nuk ka përmbush obligimet e saj edhe për të filluar procedurën e nominimeve të antarët KQZ-s nga subjekte politike. Përsa nuk janë përmbushur? Zvarritje e pa shpjegume publikesh nga zyra e presidentit në këtë rast, asë njerë nuk jënë dhënë shpjegimet pëse s'ka ndodhë kjo, u mendoj që për gjatë një viti të plot nga 8 korriku i vitit kaluar, deri më tani presidenti në raport me KQZ-n është në kundrështim të plot me Kushtetutën e Republikës Kosovës, sepse ka obligim, është një nga përgjithësit e presidenti në këtë rast, si të themi, garantimi funksionimit të institucioneve kushtetuse, dhe KQZ-ja është institucion kushtetus, është një nga institucionet më të rëndësishme të Republikës Kosovës, kur bëhet fjalë për institucionet të pavarura. Po përkundër që presidenti nuk e kishte filluar asnjëherë procedurën, lëvizja vetëndosje 2 muaj më parë kishte dërguar 2 nominimet e saj që do të përfaqësoni në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ashtu siç janë një të drejtën Kushtetuta e Republikës dhe Ligji për Zgjedhjet. Ndërkohë, presidenti, përkundër që kishte kërkuar dokumentacionin për secilin nga të nominuarit, jo më parë, siç e parashë ligji për të parë se kandidatët ai plotësojnë kushtet dhe kriteret, lëvizja i kishte ofruar dokumentacionin për të dy anëtarët e saj dhe presidenca javën e kaluar ka telefonuar, si do themi, vetëm disa prej anëtarëve dhe natyrisht kemi kuptuar ka ftuar njërin nga të nominuarit e lëvizjes, por jo dot sikurse ka ftuar vetëm njërin nga të nominuarit e LDK-s në këtë rast dhe jo dot. Dhe bëhet fjalë, si do themi, në mënyrë të veçantë për pengimin e emërimit të antarëve të KQZ-s nga opozita në këtë rast, sepse në bazë të rezultatit të zgjedhjeve të 11 qershorit dhe në bazë të kushtetutës dhe ligjit, por edhe veçantia dhe në bazë të aktgjykimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2015, kur e ka përkufizuar grupin parlamentar, që është grupi që rezulton nga zgjedhjet, subjekti politik që ka marrë pjesë në zgjedhje, ka figuruar në fletë votim dhe që ka fituar vendin në kuvent, do doje që tri subjektet politike të ndonin në mënyrë të barabartë 6 vendet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Të ndonin PANI, Lëvizja Vetëvendosje dhe Koalicioni LA. Do duhet që koalicioni PAN të takonin 2 antarë në KQZ, Lëvizja Vetëvendosje të takonin 2 antarë në KQZ dhe LAA koalicionit respektivisht LDK-s të takonin 2 antarë në KQZ, ndërko 4 antarë janë nga pakicat komptare dhe KQZ-ja e ka 10 antarë
plus kryesuesin e KQZ-s që vjen nga sektori gjyqësisë. Në bazë të atyre çfarë ju keni marrë si informacione, po ashtu edhe nga telefonatat e presidentit, thaë që ju supozoni që në KQZ do të keni vetëm një antar, me që vetëm një është telefonuar nga zyra e presidentit. Lëvizja vendosje ka bërë, si që thash, me asa jam informum edhe Lidha Demokratike, ka dërguar dy nominime LDK, dy vendosje. Por janë thirrur vetëm, vetëm nga një. Po, kjo është shkelje e rëndë e kushtetutës, që është vërteta, dhe unë për e theksoj që për kundër shkeljes një vjeqare, si të themi, ose gjendjes antikushtetuse një vjeqare, presidenti, në këtë rast zyra presidentit, ka bërë një shkelje të radhës, duke mos i emëruar të gjithë antarët të KQZ-s në përputhje me rezultatin e zgjedhjes. Cila ka qenë përgjigja e presidencës për vetëvendosjen? Nuk ka rast që ju keni pyetur për mos thirrjen e antarit të dytë? E vetmja shkresë që ka dërguar zyrtarisht presidenca, ka qenë ofrimi i dokumentacioneve për dy të nominuarit. Do të dokumentacionin për përgatitjen profesionale, siç kërkohet për voja e punës, e kështu me radhë, për shtatshmërinë e kandidatit me pozicionin dhe me ligjin, të cilat lëvizja i kishte ofruar kohë më parë. Nuk ka ofruar asnjë shkresë zyrtare dhe këtë do ta theksojmë, domethënë që një institucion i tillë në raport me një institucion tjetër kaq të rëndësishëm siç është KQZ-ja, sillet në një mënyrë të tillë jo serioze dhe jo zyrtare. Nuk ka dërguar shkresë, lëvizja vendosje sot i ka drejtuar një shkresë zyrtare zyrës së presidentit në këtë rast, për të kërkuar sqarime në radhë të parë pse janë ftuar të dy nominuarit e lëvizjes vendosje për anëtar të KQZ-s, sikurse që ka kërkuar edhe një herë që sa më parë zyra e presidentit të bëjë konfirmimin e emërimeve për anëtar të KQZ-s që do ta përfaqësonin lëvizjen vendosje në mandatin e radhës në këtë rast. Dhe përjedhoj për t'ja rikthyer funksionalitetin KQZ-s sa më parë, sepse siç e dim KQZ-ja ka kohë që nuk është funksionale për shkak të kësaj zvarritje të papërgjeshme dhe përjedhoj janë mbetur shumë aktivitete pa u përmbushur. Çfarë aktivitete kanë mbetur? Po natyrisht KQZ-ja ka aktivitete ditore, nga si të themi, nga projekte të caktuara dhe aktivitete që janë planifikuar për të realizuar gjatë këtij viti për ta përmirësuar infrastrukturën e administrimit të zgjedhjeve, projekte të ndryshme, madje edhe të mbështetura nga donatorë ndërkombëtar, deri tek përgjegjësitë e zëvendësimit të asambleze, të cilët si të themi lëvizin gjatë gjithë kohës, japin dorëheshje ose angazhohen diku tjetër, dhe KQZ-ja ka për obligim të emëroj antarët e radhës për të garantuar edhe funksionalitet të kuvendeve komunale. Me ACID janë akumuluar 10 kërkesa për zëvendësimin e asambleseve në për kuvendet caktuara të komunave të Kosovës, gjë që nuk janë formalizuar. Por, për e theksoj, domethënë, ky veprim që ka ndodhur aktualisht në raport me KQZ-n është i pa precedent, nuk ka ndodhur asnjëherë dhe është një shkelje flagrante në këtë rast, sepse në radhë të parë nuk mund të roli i presidentit në emërimin e antarëve të KQZ-s është i kofizuar vetëm në konfirmimin e nominimeve të nga subjektet politike parlamentare që kanë marrë pjesë në zgjedhje. Domethënë, edhe në anën tjetër nuk mund të, si do themi, nuk është i pazakonshëm emërimi i pjesëshëm i antarëve të KQZ-s. KQZ-ja është një institucion, si do themi, unik dhe që emërimi do të ndodhë në një moment të caktuar, në një datë të caktuar, në bazë të kriterëve dhe kushteve të caktuara që i përcakton Kushtetuta e Republikës së Kosovës, e për fat janë shumë të qarta, domethënë nuk ka hapësirë për ambiguitete, hamendësime, domethënë. Por ju si antari KQZ-s aktualisht, jeni pa mandat apo e keni të vazhduar mandatin në bazë të kësaj ndoshta në bazë të kushtetutave që janë bërë nga presidenta. Në bazë të kushtetutës dhe ligjit për zgjedhje, konsideroj që të gjithë antarët, qofshin ata aktual që kanë të drejtën e mandatit, domethënë nëse janë nominuar nga subjekte politike dhe antarët të rinj, do duhet të emëroheshin rishtas. Gjë që nuk ka ndodhur dhe natyrisht unë po përsëris edhe një herë qendrimin e lëvizjes vetëvendosje që presidenca në këtë rast emëroj sa më parë të gjithë antarët të KQZ-s në bazë të rezultatit të zgjedhjeve që bëhet fjalë për emërimin e për 3 subjektet politike që kanë marrë pjesë në zgjedhjet 19 qershorit nga 2 antarë dhe pjesën tjetër të pakicave kombëtare. Domethënë asnjë interpretim tjetër dhe asnjë veprim tjetër nuk është as i bazuar në ligj dhe as i bazuar, si të themi, në praktikat as vendore dhe as ndërkombëtare, sepse duhet ta theksojmë që duhet integriteti KQZ-s si një institucion i rëndësishëm dhe i pavarur kushtetues të garantohet
qoftë edhe në fazën e emërimit, sikurse sepse si do themi integriteti i QQS-s ndikon ose garanton integritetin e zgjedhjeve të ardhshme. Do thonë nuk mund të ndërhyet në një mënyrë të tillë, sikurse s'ka as kompetenca për ta bërë një gjë të tillë në përbërjen e QQS-s. Do thonë përbërja e QQS-s është një institucion kolektiv që politik që prezanton fuqinë politike përfaqësuese të subjekteve parlamentare të daluara nga zgjedhjet. Domthonë është dhe kështu duhet të ndodhë sa më parë. Me aq sa unë jam informuar që është vërteta, këtë nuk e kam të konfirmuar zyrtarisht, por duket se ashtu është. Presidenca ka dërguar edhe një shkresë në gjykatë kushtetuese, një të cilën nuk e kam parë për mbajtjen, dhe këtë ka bërë në një moment kur gjykata kushtetuese, siç e dim, në këtë ditë ndodhet edhe ai jo si institucion i pavarur pa mandat në kuptimin që disa prej antarëve të gjykatës kryesuese ju është përfunduar mandati dhe edhe për rrëdhoi pa mësuar natyrisht për të marrë vendime. Ç'që bëhet theksoj është një moment i rëndë në raport me KQZ-n, në raport me KQZ-n është një ndërhyrje e theksuar politike e presidentit aktual, që qartazoj është e motivuar politikisht edhe partia kesh do të thëja. Ja, sepse për të ndikuar në përfaqësimin politik në KQZ. Kjo natyrisht është e papranueshme. Sa mendoni që vetëvendoses i është ndarë ndoshta numri antarëve të KQZ-s, kur dim që edhe si grup parlamentar ka pasur një zvoglim këto muaj të fundit me formimin e partisë së re që ishin pjesë vetëvendosjes dikur? E thash që në fillim që përbërja e KQZ-s rezulton përfaqësimin politik të subjekteve politike parlamentare që kanë marrë pjesë në zgjedhje dhe kanë dalë nga zgjedhjet. Dhe kjo, përveç se përcaktohet me kushtetutë dhe ligj, është e interpretuar tashmë, konsiderohet çështje e gjykuar tashmë nga gjykata kushtetuese në vitin 2015 në rastin e zgjedhjes sekretarit të kuvendit në atë kohë, të zotit Mustafa, nëse ju kujtohet, në atë botë gjykata kushtetuese kishte interpretuar që grupi parlamentar është grupi i cili ka marrë pjesë në zgjedhje si subjekt politik, është certifikuar nga KQZ-ja në zgjedhje dhe ka pasur emrin në fletë votim. Dhe ne që të dim të gjithë që në zgjedhjet e 11 qershorit kanë marrë pjesë, janë tre subjekte politike që kanë marrë pjesë në zgjedhje dhe kanë dalë, si të themi, subjekte parlamentare në të certifikuara nga KQZ. Është koalicioni PAN, është lëvizja vetëvendosje dhe është koalicioni LA. Do të thonë të tri subjektet të vetme janë, do të thonë s'ka subjekt tjetër politik që ka marrë pjesë në zgjedhje si subjekt i veçantë dhe i certifikuar për cilin do duhet të interpretojnë këtë mënyrë. Bie që PSD-ja tash që dikur ishit së bashku në zgjedhjet e kaluara nuk do të ndikojë në përzgjedhjen e antarëve të KQZ-s. Ligjërisht dhe në asnjë mënyrë ligjërisht jo vetëm PSD-ja në këtë rast, po asnjë subjekt tjetër politik, si do themi, asnjë grup që krijohet brenda kuvendit Kosovës për, si do themi, për funksionim operativ brenda kuvendit Kosovës, qoftë grup jo formal apo formal, qoftë ushëndru apo jo në parti politike pas zgjedhjeve, nuk reflekton në përbërjen e KQZ-s, sepse nuk ka qenë pjesë e zgjedhjeve, nuk ka qenë pjesë e, si do themi, e certifikimit të rezultatëve të zgjedhjeve. Paradoksalisht, PSD-ja në këtë rast ka qenë pjesë e koalicionit PAN, domethënë, në zgjedhjet e fundit. Partia Socialdemokrate ka qenë pjesë e koalicionit PAN, domethënë. Si mendoj? Jo në koalicionit PSD-ja, subjekti politik aktual, domethënë, jo në pjesë e koalicionit PAN. Ka qenë pjesë formale e koalicionit PAN. Në KQZ ka qenë e certifikuar si pjesë e koalicionit PAN. Kështu është qartë, domethënë, ai koalicioni PDK a Konisma dhe 2-13 parti tjera të vogla, domethënë, në mesin e tyre ka qenë edhe PSD. PSD. Po. Ke fjalën kur ishte e drejtuar në atë raport juridik, është në raport juridik është i njëjti subjekt politik. Pavarësisht të ndryshimeve, si do themi, politike të mëvonshme, po në aspektin juridik, ligjor dhe kushtetues është subjekt politik që në KQZ është i regjistruar Çmoti dhe ka qenë pjesë e koalicionit PAN dhe i regjistruar i certifikuar nga KQZ-ja si e tillë, domethënë, sikur se kanë qenë, domethënë ne kemi pas tre subjekte politike në zgjedhjet të fundit që kanë kalu pragun, do të themi, në mënyrë të certifikuar nga KQZ-ja dhe këto tre subjekte politike do duhet të kishin antarë në KQZ në bazë. Çi takojnë sipas meqense janë vetëm 6 antarë për subjektet politike shqiptare, i bie që të jenë nga 2 antarë për secilin subjekt politik.
Zotër Rustemi, flasim pak edhe për reformën zgjedhore, shumë e komentuar, por nuk ka pasur ndoshta edhe hapa konkret rreth kësaj reforme, kur e dim që po ashtu dhe çdo ditë ka kërkesa nga partitë politike që vendi të shkojë në zgjedhje. Sa duhet të punohet dhe si e shihni reformën zgjedhore të nevojshme në zgjedhjet tona? Unë mendoj që reforma zgjedhore është një nga aspektet më të keqpërdorura politikisht në Kosovë. Domthonë asnjëherë nuk është trajtuar, si të themi, me seriozitetin e duhur, madje as që ka pasur as vlerësim para praksës, cilat janë aspektet që mund të ketë nevojë ose jo për të përmirësuar në Kosovë. Sa herë që është aktualizuar reforma zgjedhore, ka qenë nevoja për të ikur zgjedhjeve. Kështu ka ndodhur në 2011, nëse ju kujtohet, kur Kosova kishte dalë nga një proces i diskreditum zgjedhor me manipulime industriale dhe kur për ta tejkaluar ngërçin politik në atë kohë dhe krizën institucionale dhe për ta legjitimuar në atë botë qeverinë e Thaçit të PDK-s nga një proces komplet i delegjitimuar, ishte aktualizuar Komisioni për Reformën Zgjedhore, i cili kishte punu 3 vjet radhazi dhe në fund kishte, si të themi, ishte reduktu në përmisime teknike të ligjit, që e kam vlerën e vetë natyrisht, por që sistemi nuk ishte prekur sepse nuk ishte vlerësuar i nevojshëm. E njëta gjë ka ndodhë, si të themi, me aktualizim të reformës zgjedhore edhe vitin, edhe në vitin e kaluar, në fillim të vitit, kur presidenti tha që kishte inicu procesin e reformës zgjedhore, po ashtu e kishte në funksion edhe të shmangjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme që ndodhen në 2017 për shkak të situatës të ndosur politike, por e kishte edhe në funksion të konsolidimit të pushtetit të presidentit duke synu zgjedhjen e drejt për drejt të presidentit, të përthën nga mënyra se si që është aktualisht. Edhe aktualizimi që përndodhën tani i reformës zgjedhore është komplet në funksion të nevojës politike të koalicionit qeveritar, sepse ne e dim, duhet ta themi qartazi, e kemi një qeveri të pakicës, jo vetëm të pakicës, përse unë konsideroj që qeveria aktuale është qeveri me munges legitimiteti të dyfisht. Në njërë non, subjektet politike që janë në koalicion kanë vota më pak se sa që kanë subjektet politike në opozit, në nivel të votave, do të thoni mungon legitimitet demokratik. Por tani, pra duhet këtë reform apo zgjedhje fillimisht? Tani e kanë humbur edhe legitimitetin nominal kushtetu, sepse nuk i kanë 61 vota për të qeverisur. Koha nuk është për të diskutuar aspektet reformës zgjedhore, koha është për zgjedhje, do të një legislatur e arshme, që prodhon... Pra sërish zgjedhje pa një reformë zgjedhore, me që zgjedhje që vjen në vend, shkojnë dhe kalojnë pa reforma të tëra. Veç do ashta me nëzirë një paralele, zgjedhjet e 2017-ës ishin zgjedhjet më të vlerësuara në Kosovë, edhe nga vendore dhe nga ndërkombëtare, si të qeta dhe të rregullta, dhe që ishin organizuar me ligjin e një që janë organizuar edhe zgjedhjet e 2010-ës. Domethënë nuk është problem ligji dhe sistemi zgjedhor për të organizuar zgjedhjet mira. Domethënë vërejtjet janë shumë të kufizuar për zgjedhjet e fundit, madje edhe raporti i vëzhguesve të PS jep rekomandime krejtësisht për aspektet caktuara të administrimit, aspekte teknike, por nuk ka ndonjë rekomandim për sistemin zgjedhor. Unë mendoj që sistemi zgjedhor në Kosovë, sepse reforma zgjedhore gjithmonë i ka dy dimenzione, atë që konsiderohet sistem zgjedhor, që ka të bëjë me nivelin e përfaqësimit, sistemin politik e kështu me radhë, dhe aspektin e organizimit të administrimit të zgjedhjeve. Ne kemi pas probleme në vazhdimësi me administrimin e zgjedhjeve, me administrim të mirë të zgjedhjeve, domethënë kemi pas cenim të procesit zgjedhor, jo të probleme me sistem zgjedhor. Unë mendoj që sistemi zgjedhor në Kosovë nuk ka defekte, kur bëhet fjalë që Kosova duhet të jetë një zonë zgjedhore, duhet të ketë listat e hapura, duhet, si të themi, të ruaj këto dimensionet aktuale të pragut e kështu me radhë. Domethënë mund të ketë aspekte krejtësisht teknike kur bëhet fjalë për pastrimin e listës së votuesve ose për ta përfshirë mërgatën në zgjedhje, për t'ia lehtësuar procesin e pjesëmarrjes në zgjedhje, por janë çështje të cilat mund të adresohen edhe pa ndryshu, si të themi, ligji zgjedhor, po të kishte vullnet nga institucionet dhe nga qeveria, për gjë që s'ka pasur. Kjo e dëshmonon edhe një herë që nuk bëhet fjalë për diskutim real për reformën zgjedhore, është komplet shpërqendrim i vëmendjes të publikut nga temat, si të themi, emergjente, kur bëhet fjalë nga kriza e qeverisë. Domethënë, është përpjekje për ta zhvendosur vëmendjen nga kriza e qeverisë në një çështje tjetër që mund të merr kohë në fund të përfundojë pa ndonjë rezultat. Zotëri Rustemi, jemi në minutat fundit, të ndalemi pak edhe te kërkesave të vendosjes që ju përmendët në fillim. Janë dy emra, kush bën pjesë në ato emra, jemi sërish ju i nominuar nga vetëvendosi për të qenë antar i KÇZ-s. Po, lëvizja vetëvendosi ka ofruar dy nominime,
jam unë dhe është Nazli e Bala, një aktiviste e Lëvizjes. Dhe kush nga ju keni pasur thirjen nga presidenta? Ka pasur zonja Bala. Ju përsa me dokumentacion keni qenë në regull pësani? Ja, qartë është, unë jam antari KQZ-s prej 2013, kam punuar në KQZ prej 2009, dhe më thonë nuk bëhet fjallë. Nuk ka të bëj me individin në këtë rast, nuk bëhet fjallë me cilësit e individit, bëhet fjallë me përpjekjen e presidentit për t'ja mohuar në antarin e dytë qoftë Lëvizjes Vendosit, qoftë LDK-s. Bile paradoksalisht, edhe unë, edhe nominimi i LDK-s, kemi qenë antarët KQZ-s, është zotë i Dushim me sa e di. Pra, antarët që kanë qenë në KQZ, nuk janë... Florian Dushim s'ka qenë në mandatin e fundit, për ka qenë disa mandatin në KQZ. Nuk bët fjall me kriteret profesionale. Nuk ka të bëj me individualitet. Nuk ka të bëj me përpjekjen, e zotë i tha që për ta rizikuar përfaqësimin në opozitës. Së bët fjall për, le ta themi që është për herët parë opozita në një famënyre do të ketë antarë në KQZ ose përfaqësim politik më shumë se sa pozita. Nëse përjashtojmë që të themi minoritetet dhe ata janë në koalicion, po PDK-n vazhdimisht ka pasë dy antarë në KQZ dhe për herët parë do të ketë vetëm një, do të kenë dy së bashku me PAN-in, me bashkë koalicionin, KQZ dhe tjerat, po, dhe sa vetëm do se do të ketë për herët parë dy antarë dhe LDK do të ketë dy për dy antarë. Dhe më në që kjo pak e shpjegon edhe motivin e presidentit si ish kryetari i PDK-s për të kufizuar qëllimisht përfaqësimin politik të opozitës me synimin për t'ja zgjeruar përfaqësimin PDK-s në këtë rast, për kjo është e pa mundër dhe e pa pranushme, natyrisht. Zotëri Rustemi, që do t'jenë masat që do t'merni në raport me antarët të KQZ-s, do t'prisni një përgjigje nga presidenca, besoj me gjësot keni dërkuar një shkres. Lëvizja Vendosja ka drejtuar sot një shkres, ndërko do të ndërmarë aktivitetet në këto ditë, do të mbajmë publikun të informuar, është një çështje shumë e rëndësishme, bëhet fjalë për një shkelje të rëndë të presidentit, nuk mund të kalohet, si të themi, me kaq lehtësi, sepse unë mendoj që duhet të sensibilizohet edhe publiku, madje edhe organizatat e shoqërisë civile, të cilat e monitorojnë KQZ-n ose procesin zgjedhor, në një farë mënyrë janë të specializuara në procesin zgjedhor, por pse jo edhe organizata ndërkombëtare dhe misionet ndërkombëtare në Kosovë që e përcjellin demokratizimin dhe procesin saktuara, për ta theksuar këtë ndërhyrje të rënd të presidentit në pavarësi në KQZ-s dhe në përpjekjen për ta kufizuar përfaqësimin opozitës. Kjo është e pa shembullt në demokraci, do më nështë në kundërshtim jo vetëm me kushtetutën dhe ligjin në Kosovës, por dhe me praktika ndërkombëtare, kur e kërkon, si të themi, integritetit zgjedhjeve një hapsirë sa më të barabartë të përfaqësimit pozit-opozit. Dhe këtu ka ndodhë gjithmonë e kontër të ndëmë, që opozita në KQZ ka qenë jo minorancë në kuptimin elektoral, se s'ka reflektu fuqin politike në elektorat, por ka qenë e kufizuar në vendimarje. Dhe do të ndërmarim veprime aktivitete në ditët në vijem, dhe mendoj që do të informohet publiku për së cilin qështje. Falënderit shumë, do të rëfëtemi qështje në faktës. Falënderit shumë juve për ftesën, ishte kënaqësi.